Baba, për gjitha të gjithë se kanë kuptu, po e hapi lehet. Isha këto dhe topi edhe i thua, shumë, pëse se kam digital për në telefon, i thua, se jam në vizit, në kohën, e zdo me mështu gjë, bëll me pra, me pa fan clubin, grus, se ju e shqit një ta, në unë presë veshkur e postoni. Këtu keni gjithë sha, për ju të vërtet, komplet digital për në telefon, e kam thonë tjerë para me, e kam thonë shumë ma borë me efekte, me gjane, me reklama, unë zdi me thonë ashtë borë, unë di me thonë ishtë të shkurt ma beti, realisti pas ka thonë, se besosha. Po me shqip, me filma, me seriale, me sporte, me shadion, gjithë shë. Tane i keni këtu, tane se musë besosha. Po me shqip, me filma, me seriale, me sporte, me shadion, gjithë shë. Tane i keni këtu,